Jem qëtu në Barcelon, të një restorant e ko emrin Avokata, është për Avokata se ko emrin, edhe ashtu si i djali Shqipnis, është tiktoker, e tiktoker, e ko emrin Fajer, Fajer, edhe po du me derencu rastin, ashtu re një arab, pë, pë, një arab ashtu arre, e ka myt, ashtu a myt ata shkel me kam, pë. E po du me derencu rastin, jem qëtu në Barcelon, kjo Avokatos, si restorant Avokatos, e po du me denoncu rastin, pi, milicia, i kësës jem, pi, pi, i kësës, pi, ke ka ka, ki, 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 karin beth atë mi, pi, shumë faleminderit për rastin se ta merrin parasysh, me parandalu ngjarje kriminale, pi, janë tu re, janë tu myt, tu myt janë, ata myt këtë ky shqiptari i Shqipnis, Arapin, a nuk e di që është ky, po më duket si Arap po është, pi, shumë faleminderit, faleminderit, i kësës jam, pi, i kësës. Shif sharm, che trova modo. Anche per italiano. Hola, ciao, come stai? Bene, pif shurrën teme. Da qi moto që kjo s'qe nga s'këshu, a theja që kjo më ta thyn kryj, se s'kam as thëj qif sharëm. Ela Kristelin, edhe ti Ela Kristela, mos më dil mas se ta qiva djalin, ti qiva qa kem Shkodër, rëp qime. Ha, si dukem? Pse nuk dukem bukur, o? Po kam ndryshu. Pse nuk dukem bukur? Ha, a jam bukur? Pse nuk dukem bukur? Pse? Si jam bukur, o, sa pas kem ndryshu, as vetë se di kam. As vetë se di kam. Sa pas kem ndryshu. Po rri ferë në 2 minuta, 3 minuta, për herë, ke 4 vjetë në TikTok, ku më ngrit audienca, ha, a kam ndryshu, o, qa femni jam? A kam ndryshu? O qa femni jam? O qa trupi kam? O sa e mirë jam, as vetë se di kem. O sa e mirë jam. O qifsha rëp, qifsha motrën. Me të pas nën të shi rëp, pjellë vras, shkërdhej rëp. Ta pres gjinin, ti shi rëp. Me sha gjinë që më ke dhënë cicë, ta shi rëp. Kapi të shi, kejt, shka të rrej. Qa nane kurvë, të qifsha motrën. Del aty 40 e ca vjeqe, 50 vjeqe, 48 vjeqe. Ha, si e kam trupin? O sa trup mirë kam. Si si jam, mi marrë mi marrë si të keqen. Ma marrë si të keqen, ma marrë si ca mirë jam. Qa mirë jeti më qifsha rob më pjell. Më qifsha motrën, mi plakur. Më ju qifsha rob femra njerëzore, ju qifsha motrat. U shkërdhefsha rob, gjinis femërore. Iku kjo. Hola. Hi. Qisha rob, bro, me se s'fola hi. Ndroj thot njoni, thot teshat. Hajde marrë një karin. Ndroj teshat ma. Na hani karin, na hani. Me ka keni, me mua? Hi. Alio, Alio, milicia. Alio, pio. Unë jemi qytetari i Kosovës. Po, i Kosovës jam edhe du me denoncu një rast. Po, janë tu shti me arma, me arma. Janë tu gjujt me alltia qëtu. Po, mu mes Brukselit. Janë tu gjujt të Qipnis, e të gjujt të Qipnis, janë tu rre me njëri tjetrin. Unë i Kosovës jam, po. Jam ti i pa që të është drejt për drejti, du me denoncu rastin. Kosovar jam, Kosovar, po, i Kosovës jam, i Kosovës. Du me denoncu rastin, janë tu gjujt të Qipnis me alltia. A është bo veni kuku bre none. Kaka! Ka ku gjaku për pjetë. Gjaku për pjetë ka qu. Po, pasha familji. Po. I Kosovës jam, i Kosovës, po, i Kosovës. O, kanë të më pa njerëz, o rrëtë. Që si janë të më pa njerëz? Ja kam qima. A kësha pjellin. A je për asysh o burr, vari garin. A qa ka, më thëmë rrini mirë, rrini mirë. Rrëmë su qiva mo dhe, rrëmë qima. Se na keni qa pyllë, na keni qa. U qa hidh për pjetë. Shkja dhe qa këthej. Shu për ta shumë i qimo dhe s'ma kari. Edhe kështu e mos dini ju mo femnat, o ej femnat që rrinim TikTok. Mos dini mos ju qiva motrat. Mos dini më në TikTok të bësh ashtu si ju qiva rëp. Me një mësim tu, se unë a kupton tashi jam ai drejtuesi i TikTokut. Unë jap më këshilla. Oh, nice girl, this same sister maybe. Yes? Yes or no? Ukraina, Russia? U qifsha rëpt. Respekte. Big respect. A mërë është? Po qeshe qifsha motrën, qifsha racën. Ja qiva motrën Gucci kush e ka bo Gucci, ja qiva racën. Ja shkardheva rëp. A morët vesh? Dhe jemi të edhe Altinin. A ere pas ke anët për sharopte? Ta kisha ditë kisha punë e gjo me anët për sharopte. Unë e kam marrë bukur për sharop, po pres pa fajsi. Po për sharop. Pa sharop që të marri burgun nuk e fali këzak braqëse. 2000 euro, i kam se më janë quajtë të ke shtëpia, pa sharop. Si afari se më preu në bens. Ta kisha ditë, pa sharop kisha më kallashe për t'laken. Ndërkohë kalo policia, kupton? Polici të nda ato, a kupton, me infermier të shoqëru. E edhe ti dhonë ato kohrat, ke parasysh burgosme. Edhe ky pjedhrop që ky nga mrapa ky. Pap gishin mbyllej, pap gishin. Si pjell modrë, e rob qime. Qa motrë qime. Pjelli e rob, po dil nga të tre gjithë burg, po ka s'po ka mo. Qa motrë qime është. Po sa ishe më vdek familja, unë i këtu llogarite, s'jam shumë i gjatë, ai mund të vite këtu mu. Këtu edhe kështu. Here peshe ropte, ai një damar këtu pidhi motrës, kur del kur të vdek, e ke pas kur vdes, del damar kështu. Here peshe ropte, tash ke ardhe, ta kisha ditë kisha pule gjë me hangre, lute kokën kështu pidhi robe. Unë e kam marrë burgun e peshe ropte, po pres pa fajsin. Iku shku ja qova se ja qiva rëpt. Ja qova se nga lokali, ja qiva motrën. Qa thot që ky? Ashtu të falë zoti. Ashtu, po mirë më, mu s'ka falë zoti, ashtu, unë jam të shtoshë mirë, në hangë shikari. U qifsha motrat. U qifsha rëp. Rëp qima. A, pjell motra, pres rëpqim, ju qifsha racën. U qiva motrat. U qiva rëp. Mi qi Spanjë, u qiva familjen, rëpqima. Se po ju është rrafa mrama të si u qiva rëp. Kam gjyq rëpqima të një, si u qiva racën pjell. Se na qatë kari, na qatë. Motrë qima. Unë të pa shaka juve aty hanga kari mramun. O të të rova mu mbyt me njërin, si u qiva rëp. O ti ja të hangsha pjellin, respekt. O rëp ti qifsha në pedofile një ka një bir kurve, rëp ti Ku je ta qifsha qifsha Kosovarin, ku je ta qifsha racën. Fu qifsha Kosovarin, ju qifsha motrat. X të qiva rëp, ka ka ka, ki ki ki, karin bëth e kena shti. X ju qiva rëp, ju vrava fisin. U qiva racën, rëp qima. X i qiva motrat. Pjellë rëpsh. Rejta, rëp ti qiqa kur vini, ha bre fajer çka po bën, qysh je, ta marr karin goj, qysh je, po ti paguj pijet, ta qes edhe grun, edhe motrën, e çikën e vllajt ma qi, ma qi more se ke karin e madh. Iksi u qiva rëp, ju qiva motrat, ju shkërdheva rëp, ju qiva racën, rëp qima, se na keni qa kar, na keni qa, ju qifsha rëp, pjella motra, kështu të hani kar në ekran ju, ju qifsha rëp në pjell. Ani nga afër ju kam thonë, nga afër shan ju. Nga afër kam ju qi motrat. Pjella motra, shu shkërdhev sharëp, se më pot me pi dy gota limonat. Shu shkërdheva racën pjell. Njerëz dishin në rum. Pjell motra. Na keni qa karin. Ju që shan ju qi racët mbyll, ju qiva motrat. O, amico, amico, per favore, un momento. Hale, bje, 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 shta. Un momento, per favore, e. E uno orange juice, dona mua questa? Questa, io? Regardo, regardo, io, per favore. Toni mio questa, questa. Uno minuto, uno minuto. Mio questa. No, esto no puedo. Uno minuto, uno minuto. No, no, esto no. Uno secondo, Esto per no. favore. No. Per favore. Uno Oye. secondo. Grazie. Cuidado, eh. Vale muy caras, eh. Ka pish në gjë tjetër vllai? Vale, que tengo que ir. Respekt vllai, turi zoti familjen. Nana. I bëj la ta nana, per favore, io piccolino nana. Dove sei nana? Io ti voglio la ta mamma, io piccolino. Dove sei mamma? Tu a Dubai la gojore, io la casa. Ti voglio la ta, ucciscia mi muoio in mente. Grazie. Eh, no, no, io questa è pagato, ok? Okej. O, mori me mësyu, rëp. O, që më bani vdek familje, mi mori mend. O, kanë filloj kryet. O, mi rrëflej mend në në mu, tërë. O, sot forta ka se qenë, o karë. O, me nërë familje. O, gjyna, o karë. O, zoti shos na del fëmija shërr, o karë. Qia modën, o shok, mi mori mend vdek familja. O, sa e fort pas ka qenë, o kam, qërroj syt. Mori mend në në modër. Shia, rëp, pjesë, po di që gotë për maj mo. Gjynar, bu. O, kari! O, amigo, amigo. Ah, diretto! Armando, të diretto! Ai u bas baba. Far, far, darle tap, tap. Hola, cuánta gente, cabrón. Tap, tap a la pantalla, be. Hola, 10.000 personas, no idiotas. Oye, yo. Tap, tap, chavales, tap, tap a la pantalla. Hello. Are you good, hermano? Yes, very good. Very good, hermano. Very good. Pas, Very, very baba, nice. pas. Tu TikTok, ¿cuál es el nombre? Ah, nombre io que fire, fire, cari, Fire, cari. fire. Te conozco. Lo conozco. Hola, la Like, gorra. Tap, tap, chavales, todos a la pantalla. Está mucho famoso. Tap, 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 chavales. ¿Estás contento o no? 03. Eh, su si va motra. ¿Estás contento o no? Sí, Bien. Bueno, bien, bien. Alhamdulillah, bien, Sí, todo bien. alhamdulillah. Quédate aquí, Nice quédate girl, nice, very good girl. You pass baba, you pass Muchos regalos, ¿eh? Sí, sí, mucho, mucho dinero. ¿Quieres que te siga? Si vemos Seguirme en back. Eh, una música. Papá, que estoy bien. Una cinco música. minutos, Estoy caminando. Mira, Cinco. Që shi erdhën tjetër, sa më njoh. Eh, amico, che, which you speak English? No. No, speak English? No English. eh. No English. No, bien. Everybody know me here, ah, yes? Mi famoso Spagna, yes? Yes, yes, yes. Mucho famoso, ah? Muy famoso. Ah, you know me, ah, yes? Yo te Tu conozco. conozco mio, ah? Sí, yo te conozco, hermano. Fire, fire. Ya, ¿por qué lloras? Baba. ¿Cuánto falta arriba? ¿Por ¿Por qué llora, Jai? ¿Por qué llora, Kari, kari, Dices, Jai. ¿Cuántos regalos me están dando, cabrón? Yo mucho, mande, mande, mande. Mucho, mucho. Mucho, mande, mande, mande. Eh, una música, una música, por favor. Una música. Flori, Flori Selam. Cata, cata, cata. Flori Selam. Y mira, Jai está No, 8 eso horas no. aquí. Jai está 8 horas aquí, se empieza. Ponle gemidos, gemidos. Arabic, Arabic. Yes, yes. Arabic, selam alaikum. Alaikum selam. Look, look the musica, look. Flori Selam, Flori Selam. One second, one second. No, no. Se po na vjen në telefon na shin, pse s'muni kapi do të ndek Mira, familja. Jaisma. Diles que te sigan. One moment. Prit më prit. ah. Oh, ah, ah, una gaitona. Una gaitona. Un moment. No lleva corona. Un moment. ¿Sabes qué te fue ahora? Regal biro. Ya ves. Taki, si vamos a activar más. Ruj, ruj, ruj. Baila, baila. Ay, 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 eh, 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 eh. Eh, eh, ay, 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 eh, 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 ay, ay, ay. Eh, eh, ay, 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 eh. Se me está pirando ya. Ya, ya. Mamá, ¿tú me quieres cingar? ¿Eh? ¿Eh? Ya está. Ah, tetas bien. Sta poni nga mbrapa ke gari. Buena, buena, buena. Buena. Eh, Tú bailas muy bien, ma man. mucho volume. Yo tengo más volumen. Bueno, ponle de tu móvil, Jai, ponle. ¿Cómo es la canción? A ver. Florín Salam. Te va a hacer un perreo este. Dale. Oh, baba tjep të mi. Este, este, este. Hadi pas ¿Es baba. corazón el móvil o qué? Që i bone? Ahí va. Se di të së më të do kajë më da. Yo me voy ya, ya, ¿no? Vámonos ya, ¿no, chavales? Ay, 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 ay. Ojo para arriba, ay, ay, ay. Oh my god. Ay, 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 ay. De teléfono, ay, Ay. ay, ay, Puta que no. ay. Ah, no, telefon, telefon. No. Ke telefon, i ka kështu. No, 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 no. Hey. What the fuck, man? What the fuck, man? আমি বলছি আমি No, no, hey, hey. Regola, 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 regolato, regolato. Hermano, me, me, no, teléfono. no, No, no. Hey, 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 you and me, you and me, hermanos. Si. Hermanos. Haram, sabes, haram, haram. Haram, haram. Jo, muslim, alhamdulillah. Ah, alhamdulillah. Tu che paese eres? Rusa? Ma- Alban, Albania. Ah, Albania, Ah, forte, Albania. mafia Ka Albania. pjenosi ka me vrapto. Uj, mucho mafia. Vamos Mucho mafia. Bueno, amigo. Okay. Partido, okay. Bye bye. Qisha, motrën mje. Bye bye. Okej, bye. Bye, bye. Bye, ikni, ikni si u brava. Ikni, kopila, s'deshe me bje telefonin. A pesha thare? A tha i morë telefonin, thare, pëta? Ha? E po 7 matën, nuk ka. Ha? Rëpt. A që ashtu thonë legena, ha? Rëpt. E na gjuni në i gjoa që na gjuni në i sen. Na gjuni në i gjoa. Hola. E. Emily. Emily. Kale i rëpë modat e jo. Saria. Duket holandez jërë. A shkëti në oli jërë? E kam shino në motër. Në në motër, që si rritu po? Që janë të ikër të motërat. Ja, si ka unë e shiva i herë, se ikën qa karin. I ikën plastikaj, më thaja mu, tha, unë vetëm kaq ja boni, tha, se du me ikë, tha, për Holland, tha. Ti e këtu, tha, unë jam Holland, është e kodë. Ik, tha, është plastikaj, ja të shiko. Ik, mërë vari kaj, se më gjë shku me vrap. Më pa në për të motë, dhe ti e dishi minal. Po se dine e kojmë, a di se 14.000 vetë, ndaj të qia motë, dhe të qa fame, pas ka kës. Si së dërgova, unë se jam qika që i famshëm në TikTok. Tek familjes gënjevar, ikën për para. Vaj, e markaj në burë. E ke qifsha, pas ta qa lajmi, di se qiva motrën, rëpqime. Rëpqime hunga, Ashtu qashe, ja. Oh, hola, aki, e. Haria me qisha rëp ty. Ty ta morë numrin, dhe shkrim ma vonë. Zë është ta më të më gëzuar. Qa është, e festa zanëve, qa është? Qa e qiva motë ka lemajve. Qa motë, sa kam pikë. Mi thosh, bjedi tjetër. O qia motrën pjell iku ajo, si ka li holandez jara. Ha? Festa gejve, ha? E, o ti që më shkujtë festa gejve, a ke numrin asaj holandezës, ha? E, qoja pak që tash, qoja me screen record, qoja pak në WhatsApp. Qoja pak në WhatsApp, thuj, pi kërko fajri, thuj. Pi kërkon ai çuni, thuj. Se kalun qëtash të dyja të bashkë. Qëja pak, qëja. Qëja me screen record videon, edhe thuj për kërkon ai thuj, ai djali thuj. Qëja sojta holandezës tate. Qëja se në hangan kajnë se kalun ishin bo pidhat mirë. Dhe, su qiva motra, ju shkërdheva rëp. A na bani gati u qiva racën. Racë e keqe. Po jam me screen record për videon. A se e kam, po ta kam quar për vari kajnë, për. Ata qova numrin e saj. Ta qova kjo numri tjetër, ato kjo se mëj me. O, qa gifti në në motor. Qa dhe gifti. Gëzuar, gëzuar. Se sa do ta sa 17 maja sot, pa ne ke pas shumë besime në qarkullim duket. Aliu. Banja screen record edhe qoja. Ha, brother. Po, i TikTokut jam, hajde. Hajde, po. Ti. Erdhët. Rëp të votrat. Sa vjetu pa, pa, pa. Zvicra. Zvicra. E, mundet një foto? Po, sa më kish bërë, po. Ala, së të më besu, sa vjet. Ku jena pa për herë të fundit. Sa më kish bërë, po. Prit bëj një foto. A, për një foto. E ka në kar. Ale, për një foto tjetër. Tash i kemi po muhabet, ku është na ai? Që ku e keni çdo? Ale vllai bëj foto dhe bashkë. Sa më ka bërë valli, bro. E bro. Sa më kish bërë Ku je bro valli. bro? Ha? Ku je ti? Çdo kam shtëpi. Je, pi ku je thom prardhe? Po ja ardhën për Shqipëni. Ku Shqipëri? Për i Puke. Po ju prika keni për ardhën. Strugës. Strugës, respekte. Po ti Strugës, a? Po ky Zvicrës. Zvicra, kena ardhur për Zvicrë këtu. Po. Tash ja qif shanonën, pjesë keni keni më shik pak, na shikin e pije. Na zërrin e pije. Ik, ik e paku që të dyjat. Që të dyjat edhe i tjetër të rrethuj. Hajde, s'ka, jo pasot i marrë. Jo pasot i marrë në motë. A, si u duket Barcelona? Bukur bro, shumë shumë. Shumë bukur, a keni qi pjellë një ja? Si Aulenja në rëpshime. A në djemë mirë, rëp, a jeni rritu, a? Në Zvicër. Në Zvicër, pra, jeni rritu në Europë. Po, në Europë, po po. Respekt, shumë mirë, kështu, a punë, dhe i keni për të rezi. Studim. Ja u ka pasur të risk. Hajde, u rritë zoti, se bëj hajgare, jo prish zoti marë. Hajde, shka e gjomër, do ta prish zoti marë, respekt. Sa të ishë marë balli, rëp, të bu. Hajde, dhe ti puti dhe ti. E shumë faleminderit. Hajde, u rritë zoti, respekt. E. A paguj që të shi, ti paguj unë që të si varikarist. Unë të i paguj. Që ja motrë në bërë. Erdhe era si e du. Thy ta bie dhe një shë poshtë kujt e familjes. Kujt e familjes ty të ma bie një shë shto. Shko se miku të runi. Po më kalu ato dy pjellë tek familja atëra. E shiva holandezën, i thash tu me të njohë, po si e kose mirë, vari kajnë, thash, aj se po i bëjnë një letër, po shkojnë në Holland, po bjem ren, bëjnë një letër. Tha mu, ja ja boni, tha, nuk jam unë, tha e boni, tha, ti je këtu, tha, unë jam në Holland, po vi unë atje, ja, tha, është e kodë, më tha mu, ishte vetëm, tha, për i natë. Po pse do shke pas për para one night stand? Po, më tha mu, sa? Po pse po më pyet, më tha mu, kush e di sa më të ketë pas si puna eme, jo. Qia blogajta je para javë ishte të nga dëshnuri. Tha se jem dhënë nga i dëshnuri. Pa e, se telefon bëri ka s'është. Ja qifsha motrën. Se më ka rrë 7 metra sot ja qifa motrën. E uno orange, amigo. Uno orange. Bje be ta me, bje. Pa bje me të shof. Ti sheke po dalër. O, rëp të mot u thyj. Tash i të ka morë zotim qavë, rëp. Tash ja ki fut vetës. A e gjetë, o ti që më shkujtë në privat. A e gjetë, a ja qove numri, atë e sajt. Alo. Alo, bibi. Na vej muzikë. Po kora se sërë që ty ka por si ja qi, o kar si rej njerëz në vdek familja me më thonë në i gjonë një bi, o kar. Unë i kam marrë parasysh gjonat, se me qenë unë rri si pjell, kur më thojnë një gjo. Unë i kam marrë parasysh gjonat, o vlla. Oh, hola. You're so beautiful. I see it before you. You are a very good girl. Do you live here? Shisha rë pra, më shë s'fole. Në vendin. Ka qifsha rë pjell. Rë qifsha. Qifsha motrën pjell. Pa që shtë mi ba pesë dhe ndalimi. Qifsha rë pjell. Na kemi qa kaj, na kemi qa. Ty ta bje limonada, se më sharrova. Dhe prova më dhe Qa ke po ke mos i kështë të lija talkare ndje. Po hiqa bisën apo ishe live-in. O, shë, atë me ashojt, jo. Ata lene, varikorin. Thashë mos është një muzikë tjetër. Muzika mora fjalë. Më e mirë. Ata po, mera... Mora fjalë leje. Hi. Hi, Hi, where are you from? England. Oh my god. Hey, bro, I Mina, can't- Mina, after, No, no, after, no. go, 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 come in after. No, I, bro, I, Hi, baby, you from England? yeah. You are in bikini now? Why are you always at that restaurant? Hola, hola. You are in bikini, in bikini, I know. Why are you, Now you in bikini? why are you always at that restaurant? Ajde tash se na çave karin, si fsh. Mora fjole, mora borgjin Këndon I këngën e gjendorit me fërdoj Këndoj more mjashorit i këndoj Sa vjet Sa vjet Drejt Qa thua, a se nga trova, drenisën, thash Qa karja A di kemi bëjmë stërvitje mrapa Tash sa vjet se se drenicën A që na futën të kongën, na rrënë qethë trupin Ta kam dhe do më.